Edi Rama ka këmbgulur sërish sot se do të harrojë çdo ndasi politike, do të bashkëpunojë me Bashën në rast se ai ndahet nga Berisha dhe Meta. Refuzimi i bërë nga kreu demokrat për kryeministrin është dëshmi se Basha nuk është udhëheqës, por udhëndjekës dhe fton të bëhet lider. Presidenti Meta hodhi akuzat të ashpra ndaj socialistëve në prag të zgjedhjeve të 25 prillit. Ai foli për skenar të vjedhjes së votave në Tiranë, Vlorë, Korçë. Kreu i shtetit ironizoi ftesën e Ramës për bashkëpunim ndaj Bashës, deklaroi se nëse duan të jenë në koalicion, ta deklarojnë atë tani. Mungesa e formularëve të regjistrimit për vaksinimin në sheshin Skënderbej ka çorientuar ditën e sotme të moshuarit. Për disa ora ata kanë pritur në radhë të irrituar, duke dyshuar se kjo po ndodh për shkak se mungojnë vaksinat. U arrestua një ditë më parë në Mal të Zi pas shpalljes në kërkim ndërkombëtar nga Spanja, i akuzuar për trafik ndërkombëtar droge. SPAK ka nisur sot verifikimet për pasurinë ndërtuesit Anton Gjinaj. Publikohet dokumenti sekret i kryeministrit Sloven i cili fliste për ndryshim të kufive në Ballkanin Perëndimor. Ky dokument, i cili supozohet se është hartuar nga Janez Janša për presidentin e Këshillit Evropian Charles Michel, përmend edhe bashkimin e Kosovës me Shqipërinë.